Katër anëtarët e familjes Gushi që humbën jetën këtë të premte në një aksident sapo ishin kthyer nga Greqia me qëllim për t'i kaluar ditët e pushimit në Shqipëri. Dy bashkëshortët Eduard dhe Silvana Gushi si dhe dy fëmijët e çiftit po udhtonin me mjetin Toyota në autostradën Fier-Vlor, kur goditën nga një automjet tip Audi brenda të cilës ishin tre djemtë Igli Madani, Fabio Lamaj dhe Glori Selimi. Ata aktualisht ndodhen në spital në gjendje të rënë shëndetësore, policia është duke punuar për zbardhjen e plotë të rrethanave të këtij aksidenti tragjik që tronditi vendin.